Kristjan Asllani humbi sot penalltinë që do i jepte një pikë Torinos në transfertën e Lecces. Ishte minuta e 91 kur mesfushori i kombëtares shqiptare e mori përsipër 11 metërshin. Trajneri i Torinos Marco Baroni zbuloi pas ndeshjes se Asllani është goditësi i dytë për penalltitë. I pari qëndron Vlasic, që u zëvendësua 20 minuta para se të vinte episodi i 11 metërshit. Asllani ishte një renditje për goditësit e penalltive, i pari ishte Vlasic dhe i dyti Asllani, u shpreh Marco Baroni. Lecce fitoi 2-1, ndërsa Medon Berisha asistoi në të dy golat. Nga minuta e parë në Serinë A luajti dhe Ylber Ramadani. Kristjan Asllani humbi penalltinë që do të kishte barazuar 2-2 ndeshjen e Torinos ndaj Lecces. Mesfushori i kombëtares gaboi nga pika e bardhë në minutën e 91. Për të ishte hera e parë që gabon, ndërsa me klube kishte gjuajtur saktë 10 penallti më parë. Protagonist në anën tjetër mbetet Medon Berisha që me dy asistet e tij për Lecen kontribuoi te fitorja në Serinë A. Asllani kërkoi falje për penalltinë e humbur dhe tregoi çfarë nuk shkoi në goditjen e penalltisë. Meritë i mbetet dhe portierit të Lecces, Falcone që i kuptoi krahun. Duhet ta analizojmë. E nisëm keq dhe Lecce na vendosi nën presion. Kjo nuk është gjë e mirë, ne jemi Torino dhe duhet të japim çdo gjë në fushë. E marr përgjegjësinë për penalltinë dhe u kërkoj falje tifozëve dhe skuadrës. Do ishim futur sërish në ndeshje. Për këtë takim kam ardhur këtu për të folur, t'i kërkoj falje të gjithëve. Nuk kemi ruajtur vazhdimësinë që kishim para pushimit për shkak të kombëtareve. Duhet ta kuptojmë këtë situatë. Nuk mund të vijmë ndaj Lecces dhe të luajmë 30 minutat e para si sot. Problemi nuk e di kush është, ndoshta u frikësuam pak pasi pësuam golin, por nuk duhet të ndodhte, kemi energji dhe kualitet. Penalltia? Ishte gabimi im, nëse portieri e ndal topin do të thotë se penalltia është goditur keq, pashë dy finte të Falcones dhe më iku truri, u shpreh Asllani.